Një punonjës i mirëmbajtjes rrugëve në zonën e Fusharzit prej 10 ditësh është dukur pa gjurmë, teksa familja dhe të afërmit e tij jetojnë me sankthi dhe frikës se çfarë mund të ketë ndodhur me Idriza Ameti nga fshati Lajthizi i komunës Qafmali në bashkinë e Fusharzit. Djali i madh i familjes Ameti tregon se mënyra se si shkëputi kontaktet me tatin është fare mistershme, pasi çdo gjë ka ndodhur teksa 54 vjeçari kthej rrugës së fshatit për në banesë. I kam rënë telefon mu ka përgjigj, më ka thonë jam nisë për mërat e këshpia. Pas të e jam nisë dhe unë për mërat e këshpia, ku kam rënë aty të bashkimi dy rrugve, i kam rënë për sëri në telefon. I kam thonë ku je, ku mund të bëna bashkë për mërat e këshpia. Më ka thonë hec se dëve. Edhe unë nisa unë se janë një dy shpia aty dhe thash mos ka hime që ndrua. Kam rënë të shpia, i kam rënë prapë, më ka thonë jam të artë të shkolla. Shkolla ashtu në qendër fshatit. I kam rënë prap njëjtën gjë. Pastaj u bëra marak edhe dola unë që ta shofa, të kërkoj ku ndodhet. Pastaj i kam rënë telefoni u hapte dhe nuk u përgjigjte. Kjo periudhë bëhet fjalë për orës 6 deri në ora 7:20. Si u hap, po, mbas dite. U hapte telefoni dhe nuk përgjigjej. Po deri në ora 7 panicerek më ka kthy përgjigje se ku jam. 7:30 është fik telefoni edhe që nga i moment nuk rezulton ma as i ndezur, as... Erjon Ametit kërku një angazhim më të madh të policisë për fatin e babait të ti. Po edhe policia shumë e heshtme. Unë kam organizu edhe fshatartë, to, ma kushit e mije, kretë kira bo kërkimet, ku a kone, ku sa kone, si thë një fjallet, janë isë që nga qafshllaku e derin në Fusharës. Banorët e fshatit të thellë malor prej ditë shkërkojnë për Idriza Ametin, por një gjë e tillë deri tani rezulton e pamundur, teksa shpresa vetme është identifikimi qelizës së telefonit, gjë e cila sipas familjarëve ende nuk është realizuar.